No. Jo do të sulmoj nesër, jo do të sulmoj sot, jo do të sulmoj nesër, jo do të sulmoj, jo e sulmova unë. Bravo. E pe atë natë që donte me marrë, moj, unë atë natë e ditëlindja. Edhe dje e kam mbrojtur, edhe dje po, ja te tavolina, e prapë e kam mbrojtur, unë ngrita që i thash që jo, ashtu si ka ajo shok që ka po, mua. Po, atë natë e ditëlindja, unë isha duke kërcy me qefin tim me Laertin, edhe me, i çik me Jozin dhe i çik kush ishte aty. Dhe më thotë Jozi mua, shko merre pak Florin, se më rrinë ashtë larg, kupton? Flori. Unë erdha të mora, se më s'kisha, unë isha në interesin tim, isha në qefin tim, kupton? Normalisht erdha të mora, çova aty dhe mua aq mjaftoi që të bëja dhe atë reagimin tjetër, më kupton se unë jam... Për tortën. Pa, unë këtë tip jam, unë dhe jashtë këtë tip jam. Kuptimin që nuk, unë nuk shikoj, unë nuk bëj këtu të shikoj të bëj në në një skemë ose në gjë. Nuk jam Shiko, si vajza vajzë të them këtë, unë bëra më shumë se ç'duhej. Po se atë të tortës... Sot a je me të? A thu se e du? Po, po, po. Po ja ki bu në po, njëri që se do? Ato që më ka... Po, jo, jo, prandaj bëra aq sa më takonte. Unë e di... Sa i më tha unë do kisha bërë më shumë, jo. Aq sa bëra ishte tepër, Dëgjo, ishte, Lori, ishte tepër, por prapë e ndjeva ta bëja dhe e bëra. Kur nuk ndjeva, po, po pra, më dëgjo Borën, unë e di nga ty që ti e do, unë di nga Jozi që ai të do, dhe ta kam thënë gjithmonë, edhe gjithmonë, dhe kujtohu, të kujtoje këtë gjë. Atë natë më tha, të lutem ma merr Lorin këtu. Edhe që erdha të mua, unë isha në terezi time po kërcej dhe unë të të rosha, a vikim kërcejmë atje, kaq kisha në dorë. Dhe normalisht, unë e di dashurinë, pavarësisht zemërimit që ke ti brenda. Edhe dikush duhet t'ja jepte tortën. Unë, para teje, nuk mund t'ja jap tortën, sepse unë e di dashurinë që ke ti për të. Edhe pse je e mërzitur, kupton, njeriu shpreh atë që ndjen o vlla. Dhe unë prandaj të dhash tortën, kupton? Unë bëra aq sa, sa duhej. Shumë mirë, bëra aq sa duhet, po po them, po ta them këtë gjë, dhe aty brenda, e pe si thoshte aty, a ça bëre ti, ça bëre kështu, ça bëre ashtu. E, ti po ja bën njeriu që e do më në fund ditës, po të stimulon dikush. Jo, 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 unë prandaj unë dëgjoj asnjë dhe unë bëj gjithmonë sa dua. Po pra po, po atë natë. Prandaj unë.